Moscash. What's up, njerëz? And welcome back në kanalin ton. Mas pori, ju përshini jena sot me një VIP këto. Që se keni po alo. Edhe po dojnë me thonë, urimi vitiri. Ishala me sukses e falur e më zirë të dishtë. Një falë ti e me vojnë. Jo, shumë nga jeme. Da shë e kanë po nga jeme në Instagram, këtë në YouTube palom do këtë s'kam po. Jo, e kam po nga i video për mas. Pa full. Pa full. Sot e ko rrenën me foj. Sot kena me bo një gjyshen të një këtu. A, ka me gjyshen. Ska problem. Bo dhe janë me ju e dy a kënër me e bo. Nesë që kem të thonë, urimi vitiri, ishola me shëndet, me suksese, me tënat mirat, kjo vetë. Okej, që kena me bo tina? Sot kena me lujt një loj. Kush më gjema mirë, burri apo nona? Qa për të mërmenja? Atë njënë më mirë a nona jote? Aja ka nejt 18 vjetë me ty, 20 vjetë besa ka nejt me ty, t'ka linë, t'ka rritë, t'ka eduku, krejt i kipi soj. Ta shme dit, me njohë të në mami e tinen, që 5 vjetë janë bashkë, të shka sa shpuna në rejtë. Në dash. Në të se pëse e donë të qikën e dytë ma shumë, anaj sen. E jo, se ta shtesha, për se t'nje din gjyre, një din atë shtetë. Po e, që t'i skofaj, që t'i skofaj. Oke, nejse, i kena këtu edhe dë kosh, të më thonë, qime që t'pytjen. Cilë me boni pori që a e korenë tani me përsh... A po du të një që me përgjith? Me përgjith pyte, falim dhe shumë. Da fillojna. Okej, so pyte i ki kejt? Zdi, kom shru do, këshyrim. Këshyrim. Pyte a porë, ma më lidojnë që shumë më mjësë që ka fleti. Dhe që e prek pa hi i rese dhe... Nështë ta nuk e di. Që e prek pa hi i rese dhe... Unë e s'kam nevoj me dit, e bëjo në piken. E në fund ko shku ku me honë cimt. Ja. Apo, që ajo është dënimi me dënimi është. Hajde, cili poshim ka pëqy dhe ishtash mas shumë tjerë? Ljumë dhe për 5 vetë që kina bërë. E ato asë më ka të rëgu për. E, po, të rëgu për. Jo. Jo përveç atë ka thonë dhja par dhja poshim maj mirë që konë, kërna konë ljumë dhe ishtash. E ju ato keni dit ju dhët. Jo. Ja. S'jam pranoj, s'jam pranoj. Hajde, njo me zero. Mam që ditash dojnë. Qka ma kona ma shumë ti me mua? Po nuk e di! Që është ma nuk e di? Spageta me domate, që shto? Që, s'kome me nu? Jo, s'py, kujta, mishalakna. Spageta? Spageta, që shto, spageta. E di? Aha. Shurën. Spageta në përgjësi. Po, spageta. A i që ato akësha? Dëmëzera. Pyqja tret. Dëmëzera e mziki, me hukej. Pyqja tret. Që që da shpizja dure, nëzo? Që kam kona ma shumë të me hunger shto tradicionalisht. Mishe loken. Ha. Jo, që të jo muë. Që ta ose kështë ditë. E ditë edhe ashtë ljone. Qa me bo? 3-0. Ramzi, të t'im shumë ma herë shto. Ma t'im shumë i vërë. Po mës me ditë pytja në atë herë. Po për qëtoj të shka. Që ato atë une, kom të rëgu, se thash mishe loken. Skoli e 3-0. Cëllë e se nësë maj shtrejti që kom blej unë e vetë një herë. Që ki blej të i vetë? Po. Ora për mu, ma që ma ki blej, pi marit që është porëf. Dio. Jo po. Qëtash që kom blej? Qysh qëtash? Po qëtash për vetë që kom blej? Jaknja. Po. Më shoje! E, ku ki di? E, ku më di? Po, jakna, po më shoje. Jakna divnit. Po të një mojnë doni, da. Jo, vëllohin. Bravo, mam, që të vëllohin, që të dim. Këri një. Ta është... A kjo shumë? Kom në dhe do. E sa vjetë të kom morë dhe një kjerit? 7-9. E 7-9? Unë e para. Jo. Po? E shijet në vetë tani. Po? Se këto bojnë nga më dritë. Unë e kom thua para më 7-9. Po, du një kom gjithë në 7-9. A të lujnë a që të vërë. Hajtë, të një dy. Hajtë, të më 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 m Emocione, në video, emocione, është këshën ka mirë pak. Unë që apë këqëve, shuj tash. Rujo, me prej pa hje e hupi ken. A, ti për veti se bëdon të një, po. Prejt, ka dole. Cëdhen qënd e du ma shumë tje. Jo që ato se di. Se din? Shto të rinë që ka mor pizzale, se do ma shumë tje. Ha, jo. Ha, jo, Florent, jo. E do në ato MCM sa kum bli unë e për i t'linë ma shumë ti. Po t'ashe e potën e shumë? Jo, e potën e, po ti veç pak shure t'ashti, po mbjen kesh me thonë. Veç se kure ki bli, që t'qonë për dupi, tëna qonë ma shumë ti. Po, ajo është... E, s'ko pro ti kështu? Për qenë shtu, amu me... Ok. Sështë, me vërtet. Qëto s'ka ditë.
Shka du ma shumë ti tomel, apo... Tomel. A dalë një herë, jo. Po të e qokolod, akullur e tomlet. Jo, ka dalë herë. Prit një herë, qa ka dalë shumë të tomel? Po më thonë qa ma kona ma shumë ti tomel, apo... Ose gjet? Gjet, gjet, po. Më në thash tomel. Po mija ka pos. Jo, ti po gutesh, Loren. Po e kum ditu në halje për mërkja. Po djela ditu më gutë. Kota me dy. Ani që po presim, dite thot fjore. Dite thot shkar. Ok, kota me dy. Ok, hajde. Hajde, qike, të të me vjetë. Ta shti... Shumë më sve. Vë dhe për më në lezu që a më që një. Jo. Ta shti qërë, pa më në një ndesh ta shti, na po njësëm për me shku në Kosovë. Edhe shka nuk më pëlqen heq të shka parë se mu njësë më kohën gjëshkatë. Shtresi, shtrubo që të botë, kështë nuk pëlqen heqë. Jo. Për të herë, qërë ka dërë me thunë kjo? Fajtë këshim e që dërë me thunë nëmi. Qasë më pëlqen heqë. Po, parë se mu njësë. Por e di, kur vanuën e ndollën e sanën e di që kjo shtresi që po thomë. Po, po mi e kohën e fëtë. Kur vanuën, e kështë nuk shkon plonë një një një. Si Kevin, kër është ata që njësë në Kevin shku, që e arrojnë Kevin në shtu? 5-2 në zi. E i vë që e ka thukti që ashtë të fërënë të një. Që e ka thëmë? Ta ashtë jo, për dëni me fitu? Unë e po fitoj. Kër shë jo, kër është për vetit, për dëni i për vetit. Unë e s'kam për më kimin. Hajde tjetër. Ose që është për shë, ta ashtë që është për shë, unë e vetën edhe 5 vjetë. Qka du me arri, qka... Hajt? Me arrit punën, fëmijë. Po, po ato janë përgjithësi, çfarë pune, çfarë fëmijë, sofmi. Po, fëmijë mirë. Sofmi. Sofmi, ajo për 5 vjet tash bën ja 2, 3, 4, 5. Sa, po një herë ka çeto? Mirë, shtëpi, shtëpi, punën, fëmijë. Unë di që ti na po qef me arrit në rrjetet sociale shumë. Në rrjetet sociale. Po qef në punë arrit shumë. Ko qef me bop, dashka dhe rrjetet sociale me bop punë shtëpi. Unë e kom ditë, tash të ti. Po, ok, 5-3, unë se kom rru, kishë. 5-3, më zi. Tash të Qa ku me nënë ti, a ku me njuft, atë njënë më mjërë në më jute. Po ta shë e i ka fiton ti? Po jëmë ka fitoj, po qa kështë e menur? Ja që ato shka, e ti një qonë ta që ato, nuk jo komu. Po shimin e ato. Po shimin e ato. Tashti. Jo. Pytja e fundit. E fundit? Po pas në fitu, pas në tri është të është. A ne edhe dy proj, e hepe moment edhe një shonë, edhe dy. Edhe dy pytja. Pytja tjetër është. Nësa ura kom linë. 11, a e di? Po e di, 11 e 15 që mbromje. Po mbromje. Po e di. Ku e di të më rëllë? Vesa këna fol me Leonid e me Leonid e me Leonid. 3 e 15. Po e di, që e dhënë e di. Bravo. Unë e shumë mirë, mam. Ta është edhe një pytje. A më ferë sot shkja, për se shosë ku mujtë me ditë, më thonë. Da dhe kjo, ja po, mujtë shumë. Mujtë shumë. Se jos nuk e këshatë. Ta është edhe një pytje. Qërne? Qëtash të e mëshinë që është jam qëtash me karakter. Edhe është një san, është një karakter një... Po pjesë e karakterit, o? Po pjesë e karakterit që e kom posë, ku më ku një vogël, a mos të kom tash të e mo. Cëlla është ajo? Një pjesë e karakterit? Po, tash që është mëshinë që tash? Në është asë më ku një vogël. Mos i mëma, tash të ko, ma shumë di ma. Ti du të me ditë mojë. Pa ku je pone vacër? Po. Po su gojlë, te që tarë, ka post një pjesë karakterit, e qaja si ka... nuk e komo të ashti. Bobën e vetë e lem me dojt për shpijës të ashti, për por ashtë kalon me dojt në bobën për shpijës të sene. Ajo kom pjesë karakterit, se qaj shumë që ka mojt të sene. Po. Jo, sështë e më tjetër gjo ka dhe më sënë. Po, me tjetër se më për më thonë. Tjetër... Okej, hajtë në zi. Po, të një e Qkjo pyqja fundit, ku t'ja din një një bora, sa një mu e dhe një, pës t'ja din ka fitu dhe një Florenti. Që? Përrit? Nëm... Jo, përrit Florenta është t'ma... Jo, t'ashtë t'ma e përritë më gjithë. Ti mëno që shjom që t'ashti, edhe mëno ku im kun qik e vogët që im kun. Qa ka ndryshu? Qa ka ndryshu? Po, une që shkom ndryshu, për t'a lunja në njërë to që përrit. Se i bo ma njëfshme që të... Jo, ma më kënë ka shpjetë të karakterit. Për por e konë shumë, nuk i konë e urë të, sa shi e urë. E, bravo, që ta që e konë njëfshme dhe të të të. A tërë se më konë një që urë të. E vogë, e vogë. E më të konë një konë kështë hajlatë shumë. Jo, për një me.
Jo, dhe nuk u kuon. Ti nuk më dhe më kuon shumë fresh, ju ku më thonë. E që ka fresh në farë. E ta shumë kurti kështu, atëherë si më kula, atëherë falë qatë shtu qa... Pitu vone. Fitoj flenti, mamë. Po ti, fitoj. Në gjosh me kotra. Po mjen kjo që veç... Hali mirë bolë, se valojnë komenu që nasha veç një aden. Jo. Ka e rritë kështu, ato i kisha ditë, ai e kësish në qonë të kështu të senës, në së përshim në sekundi, më pa të rëgu për para, që e ditë cilë të përshim. A së kërë kërë vogël në 10 sekundit, po që që dita, po e dita, nuk kërë ka linë. Ta është gjosht me kote, a? Po, gjosht me kote, e më zi. Gjosht me kote, e më zi. Ta është bërë cinte. Shkoj të Po. Po. Ah, ne u bje. Jo. Po ta foli kësë i rovë. Ani, okej. Për hirën tjetër kërë këna bo video, dije që ki denimin me... Falendire që i kom pjesë këne video, Sërëzi. Ski qënë kam një kërë, po... Po me juve u duke me... Me interagu. Po dhe? E fora herë. E, për kërë që dhefë këmi ka dhëtë njëzën që ka për ty, që ki posë më vokonktore... Shë. Nasha përna këshu nëj producent që të ko qef me ta bo nëj muzik. Qështë? Ani mundet, përse jo. Ti nështë më këshu mu, po më këshu dhe e ka më këshu. Ka. Njerës të ashtë do me thonë përfundojnë a video. Ka që keme këtë video edhe nësë ju ka pëqyrë, më zi qatë me bo, nësë ju ka pëqyrë video? Me bo like. Po. Që ka nëj ide pyte tjera, a që kanë qef me ditë ma shumë për tinin, a për mua, për dikan, qatë me bo? Nëse keni qef në isaj me dit, ma te për tine, për mu, për dikon, qatë me borë mëgji? Sot... Subscribe, comment, like... Po mirë të kuja, po të më pëllë të ndalash. E treta e qësë. Me borë subscribe. Me bo comment. Comment. Me komentu. Me komentu. Ok. Ma mirë. Edhe nëse në tini e pjesë e këti kanale, dhëtë me bo. Subscribe. Me abonu këtë kanal. E qatë bo më haru kur qysh? Me dhe zilen. Qëta një vjen lojme. Po. Jo, falemderit. Cake njerë ki hu, po. Cake. Sos të të punë. Ta shë të morëm me lirimin këtë me morëm. Ne ta pjaboj nga të të pjubë lirimin. Apo dhe najtë. Pjesë a dytë.